51 vjeçari me iniciale BS nga fshati Pirokit e Tovës sot ka denoncuar se rreth 12 12:00 për derisa ka qenë duke punuar në zyrën e tij si avokat në qendrën e re tregtare. Në zyrë ka hyrë 72 vjeçari me iniciale VA, me të cilin janë njohur dhe më herët, i cili ka filluar që ta shajë dhe ofendojë. Me një hera i nga gjepi ka zjerë një thikë dhe i ka shkaktuar një prerje në dorën e ti të majtë, gjecësisht në gishtin e katër të dorës, dhe më pas me një karike e ka goditur në supën e djathët. Pesë dhjetë e një vjeshari gjatë gjithë kohës është munduar që të vetë mbrohet, dhe disi ka arritur që të largohet nga zyra, dhe është drejtuar në drejtim të gjukatës themelore të tetovës. Pas tim me thikë në duar ka vrapuar sulmuesi, por nuk e ka arritur, njoftoj Ministria e Punve të Brendshme për mes një kumtese me shkrim. Pas një kohet të shkurëtër, V.A. është privuar nga liria, ndërsa në ekspertizën e kryer është gjetur thika, e cila është konfiskuar për analiz, si dhe gjurëm të tjera. Në konsultim dhe koordinim me prokurorin publik, po ndërmeren masa dhe aktivitete për zbardhjen e plotët të gjitha detajeve që ndërlidhen me rastin e fjalë, pas shka do të pasoj edhe padia adekuate.